Për të kuptuar se sa të sigurta janë ushqimet që ne konsumojmë çdo ditë, emisioni Stop do të bëj një eksperiment. Ne kemi përzgjedhur qumshtin dhe nën produktet e tij, akulloren dhe bozën. Pasi morëm të gjithë mostrat e qumshit në produkteve të tij, bozës dhe akulloreve, ne jemi pranë Autoritetit Shëndetësor Rajonal Tiranë për të bërë analizimin e këtyre produkteve për sa i përket koliformeve dhe ngarkesës bakteriale. Pas folë për analizë bashkë që the silli do t'i bëjmë. Po mirë, dakord, nuk thash silli do, thash merr informacion. Po, e mora. Po. Më thani bëjmë. Na gënyet. Janë të gjitha të filmuara. Ja, inspektori ka qenë edhe vajza këtu. Po. Sa i më gënjej, plotova formularin, unë tha po bën analizat, pastaj na doli që s'bën. Thjesht ma bëj si privata vëlla kam. Bëhet, nxirre, mirë, keq, ma bëj. Pse s'bëhet? Pse privati e bën dhe ju se bëni? Ne e themi me plot gojë që ky autoritet ka frikë t'i bëj këto analiza, ne do t'i çojmë tek një laborator privat. Atëherë, sipas kërkesës tuaj, ne i analizuam këto produkte për 3 parametra, për numrin total të baktereve, për salmonelën dhe për koliformet. Mostra e parë, numri 1 e akullores, ka dalë me një ngarkesë të konsiderueshme koliformesh, mbi 1000 njësi për gram, dhe gjithashtu edhe numrimi total i baktereve është mbi 2 milion. Mostra numër 2, edhe kjo ka një problem me numrin total të baktereve, pasi është me 10 në fuqi të 7. Është vërtet shumë e lartë. Kurse mostra 3 ka edhe koliformet, i ka përsërit rreth 3000 dhe numri total të baktereve ka mbi 800.000. Për sa i përket bozës, njëra prej tyre ka dalë e pastër, domethënë ka dalë ngarkesë bakteriale që e ka vetë produkti, po që është e pranueshme, si thuash, është mostra numër 2. Mostra tjetër ka 730 koliforme dhe 12 milion numri total i baktereve. Për arsyen e mos ndikimit në laboratorin privat, emisioni Stop do të kodifikojë të gjitha produktet e qumshit dhe nën produktet e tij. Procedura që do të ndiqet është kjo. Produktet do t'i hedhim në këto vazot sterile dhe çdo vazo sterile duhet i përputhet kodit të produktit. Qumshti Mireli, kodi 11. Kampioni numër 11 ka rreth 2500 koliforme, pra është pozitiv ndaj koliformeve. Qumshti Soal, kodi 10. Kampioni numër 10, për fat keq ka 10 koliforme. Kos Dele, Girofarma, kodi 27. Kampioni numër 27 ka 10 koliforme, pra pozitiv për koliformet. A janë të rrezikshme këto? Sigurisht që po. Qumësht Alpi, kodi 6. Kampioni numër 6 është i pastër për sa i përket koliformeve, ka rreth 1.6 milion baktere totale. Qumshti Fera, kodi 8. Kampioni numër 8 është i pastër për sa i përket koliformeve, ka rreth 1 milion baktere totale. Qumshti Soal, kodi 10. Kampioni numër 10, 7.500.000 baktere totale. Qumshti Mireli, kodi 11. Kampioni numër 11 ka rreth 39 milion baktere totale. Qumshti Ekstra, kodi 12. Kampioni numër 12 ka rreth 1.1 milion baktere totale. Kos Klegen, kodi 15. Kampioni numër 15 ka rreth 1.7 milion baktere totale. Kos Ekstra, kodi 26. Kampioni numër 26 edhe ka rreth 1 milion baktere totale. Kos Mihani, kodi 30. Kampioni numër 30 ka rreth 26 milion baktere totale. Kos Dele, Girofarma, kodi 27. Kampioni numër 27, 1.2 milion baktere totale. Kos Mireli, kodi 29. Kampioni numër 29, 2.4 milion baktere totale. Kos Klegen, kodi 32. Dhe kampioni 32 është negativ për koliformet dhe ka 6.4 milion baktere totale.
Pse këtu në Shqipëri nuk kemi një nivel ose një kriter për përcaktimin e ngarkesës bakteriale për sa i përket qumshit dhe nën produkteve të tij, si funksionon? Autoriteti Kombëtar i Ushqimit funksionon me bazë ligjore e cila është e parafruar me legjislacionin evropian, konkretisht treguesit të cilët përcaktohen për tu analizuar në planin me bazë risku i referohen urdhrit të 645 datë 23/12/2016, në të janë të përcaktuar disa tregues që mund të në produktet specifike, konkretisht qumshin e pasterizuar Enterobacter, mikroflorën e përgjithshme e kryejmë në qumësht të freskët, i cili nuk lëndepar, domethënë nuk duhet të jetë më shumë se sa 10 në fuqi të 5, mora shembullin e qumshit të lopës sepse qumshi deles ka norma të tjera dhe automatikisht në qumësht të pasterizuar kjo mikroflorë duhet të jetë më e vogël. Lidhur me koliformët nuk kemi një bazë ligjore për të operuar, duke marrë indicion e emisionit stop, do t'i drejtohemi paneleve shkencore dhe në bashkëpunim me ministrin për të parafruar legjislacione ekzistuese apo për të nxjerrë një rregullore kombëtare për vendin tonë. Po për sa i përket ngarkesës bakteriale, ju thatë pak më përpara që kjo analizë se ky lloj testi bëhet vetëm tek qumshti i freskët, ndërkohë nuk kemi një analizë të mirëfillt tek qumshti i pasterizuar ose UET. Për qumshin e pasterizuar, treguesi që është 645 dhe në legjislacion me të cilën operon Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, është treguesi Enterobakteri që duhet të analizohet dhe nuk kemi për mikroflorë të përgjithshme. A do propozohet edhe kjo në panelin shkencor për t'u nënshtruar edhe ky lloj qumësh i pastorizuar ngarkesës bakteriale? Absolutisht që do ta marrim në shërtim të gjithë bazën ligjore. Siç thash dhe më përpara, 645 i referohet normave të BE-s dhe janë treguesit e fundit të cilët Komisioni Evropian ka vendosur që duhet të analizojnë për këtë kategori produkti. Do ta marrim në shqyrtim dhe do ta adresojmë problematikën tonë edhe Komisionit Evropian me qëllim që të marrim një konkluzion sa më produktiv.